Jo, janë pjesë e rikualifikimit urban që bëm ne me frekën që sollëm ne edhe kemi atë. Çfarë bëhet? Në komplet fasadat që janë qenë të super të degraduame dhe ashtu i gripohem me çati në brek filmit ka marrë tjetër. Është dhënë çdo fasadë, po kemi bërë edhe veshin e re. Edhe veshin e re të gjitha, komplet. Kam marrë lagjë edhe mbrenda. Me ambientet. Shumë bukurë keni bërë këtë hyrje, po lyni çik këto, mos i leni si si glasa këto të bardhat, se ju prishin pamjen. Komplet ka qenë një katastrofë. Di. Hyrja e lezhë, domethënë thyshe, thyshe vetëm mirim. Edhe këta u më thanë që është rikualifikuar edhe tjetra. E komplet komplet lagja ka qenë. Kjo dhe shtrojt dhe nga tja. Ambient. Ju ishte ku erdo më atërë si shtek dhe ishme me gjithë uja dhe zeza jashtë. Me bërë në palatit tjetër që është për ndërtimin dhe vëllën merë formë komplet. A i cepi të lagja. A i cepi të ngjerë ashtu nga që kemi pas shumë diskutime, jo dëshemet këtë pjesë e dëshemet. Unë në institutin të ndërtimit ta nuk dëshemet, ju riparohet. Këtë komplet kjo dalja. Në bëdë kjo? Po, po. Kam marrë tjetër në gjyre me ndërgjim në navën ku është të më dalin ku pësoj. Po, po. Zona Ishma.